Ti o ti Berisha, po ti më gjyte tren o vlla. Pse më vlla, më se jedhe me adres taman. Mos e që da thot si, sa budalla. Po ku dita që unë që ishte jo? Ti që e mirë o vlla. Gjyte tren, thash tu se dhe familjen, del mrapa thot gënjen. Po që me gënjun? Po që ka me gënjun? A do me ta qu, a do me qu tash me fol me burrin e hujti, ja? Thoje të bëje bje familjen se që ishe prezent shqiptari tjetër i lushës, tha. Që tha, ore vlla, qa bere, thare, tu e bere, thare. Qa bere, o vlla, tha, mes të njerëzve. U tha se hyni stresi, ore, më ballë sy. Po si pak rezarin, tallin kushit më sti. Po mos i tregoni gjë. Hajde fire blena i telefon, hajde. Me bo? Hajde blena i telefon. Si ble telefonin? Me ble, po ma fal ti mu, se ma ble? Se me ta folën ti, pse ma fol ti mu? Ma fal ti mu, pish. Shife sa ti kejta o shit, a vlla. Shife sa ti kejta. 7 ma 44 sindromat. E, si ku ma fali tjeti pri Shqipënia, ma dha 17 Pro Maxi, ma fali e shita, më thonë drejtë. Bro, ta fali ko, bro, kanë lek njerëz, të vlla. Të respektoj njerëz. A e shpale shumë e, por ata e një fënjë fin këtë në TikTok e boro. A që është? Pa kënë si sa të përnemës, më ka thonë mu përnem me emrin, kur ma fali. Që ke bo? Alo milicia! E, po që ke hapë, edhe ti si vlla jota? Po, pse ju? Po e zlo, po po. Po çfarë bën tash se Allah, dëgjoni se jo po më shkruani del se shon Kosovë. Dëgjoni mu më ka shoke. Unë s'dua as më shoh me të, du me met një çau bën qështu. Ja prandaj vetë s'më shoh vëlla. Ke punë vetëm punë të. Shaj, unë shaj. Ka pse i shon ky Kosovar ti shon ata që e shohin komente. Se jo jo e bëni atë. Po mirë, pse nuk e thën këtë tjetër no bish? Pse nuk e thën këtë tjetër? Po kur ku i thash Serbi do të ishte 2 metra, kishte qafën sa për no gomar i palestrum. E thash Kosova is Albania. Okej, i thash, okej ma boni, Kosova is the best. Okej, më tha mua dhe iku. Sa gjë serb, pse s'u na serb me tha, no, Kosova is Serbia. Tja qisha modë, vllup, dhe ikën. Po atë gocën e vogël, aja minorenja. Si thashën, thuj Kosova is Albania, tha Kosova is Serbia, 3-4 herë. Ja po, no, pire, që ka bërë tha më njerë. Pse do këtë tjetër këto? Je pesha këshillë. Sa pia më njerë, një sen dimi a Pesha këshillë, pesha këshillë. Pesha. Kur e shohin në video që del videot virale se çka kam bën, kur kam fol për Kosovën ose kam shajt Serbinë ose kam bë për Kosovën. Bravo. Bravo. Ti qa thot njoni o pire? Thot njoni, bravo i lumë që ma Lukës be kejt motrën e familjen pjellë ta qifsha e mos lofsha pa ti shima të vogëlën e ma të Pu qifsha arë pjellë na ke shoke. Pu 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 ta shi ta shi vllon ta shi mo. Ti shkoj nga rëp qim sa qifsha motra. Se po ti si këtë rëp. E ma rëp qim da tham ti qifsha rëp. E ka rezart rëp qimi, e ka qifsha motrën pjell. E ka qifsha rëp. Dy pjell motra, dy vllezit. Po mashtrojmë gjinjën, po mashtrojmë gjinjën. Po bëjmë sikur po shesim telefona, po ja hajmë para. Dik mos e po ti shi rëp. Po shi, po se po se do ishe kosovartën. A është sa ka si puna që ti? A është sa i pabesa është? Jam prej Kosovë, po po bëj si patriot, e po i pres gjinjën besë. Ty, mi shti në burg, edhe mi shajt e mi ashti thik mas shpine. Unë ta shi motrën, unë ja u shi rëp të dyve. Një ballit e një rezartit, të dyve vllezve, vi mes Kosovës, kaloj mes për mes Kosovës, e thom, a, po se një di thom, një balli, një rezartin, po, unë ja u shi familjen, po boll njërë ja bën vllau. Me ty jena. Me ty jena. Shijau familjen e Rezartit, Ballit. Ato janë rrasë e kesh, ato na kanë flish Kosovën. Edhe ju në shqipni më live mund të u shajt tanë ditën, thonë, çka mi bo mër ti m'ja hangër karin, me kanë m'ja dhënë motrën, thot njëri, tjetri thot, a t'ja jep grunën? Pa jep ja grun ti ma mirë, mos ja japim motrën, se motrën i bje për keq. Jep ja grun ta qije, edhe të pushojnë, bëjmë paqe. Qifsha rëp, rëp qim, kosovar, qifsha motrën. A rëp qim e, keshe që po, e, Keshe qa po bëj, ky më ka shajt edhe mu, tha. Edhe unë s'kam qa me i bon, në fund gjasma pa e merr hakën e po ja kthej. O rëpqim, o rëpqima kosovar, o rëpqima dy vllezi, Balli me Rezartin. Jini rëpqima kosovar ju, pa të them unë. Nuk them për këtë Kosovar, o rëpqima kosovar, ju jini, jini ke rëpqimat e Kosovës. A e kupton se Kosova është shumë e madhe, ka edhe njerëz se s'janë rëpqima, ka edhe rëpqima. Ti për shembull ke rëpqima. Tan ditën kena dalë që tu, po mashtrojmë gjinjën, kush po do me fitu telefon. Kari më rasnjës po fiton telefonin, po ja shtim karin kosovarit tonë, se kosovarët se Shqipnisë nuk vinë me gjujt, me ble etiketa. Po ja shtim karin Kosovës, edhe. Po na thënë faleminderit në fund, se morëm pjesë të loja. Shumë pa lidhje po foli, ka ti shoq, as e pe rëpqimin në Kosovë sa. As e pe rëpqimin a. Respekt të Drenica, a po më. A e po çfarë rëpqim është. A e po dhe rëpqim, se si këne në Shqipëri Rezarti. Ku me ikë Shqipëni unë, unë e qi, qiken e vllajt, qiken e vllajt, Bolli, çikën e bollit, e qi çikën e vllajt, kurrë në Shqipni nuk shkoj. Me shku në Shqipni, me ma qi familje mu si Rezart krejt Shqipnis, mu më rrejnë shuplaka more unë s'dal prej Kosovës. Unë kur dal në Kosovë dal që ku ka vetëm milici, se me bo me.